është në fakt rikonstruksion i plot i një teatri, i cili që kur është ndërtuar në vitin 1966, nuk ka njohur asnjë ndërhyrje të thellë, veçëm dy ndërhyrje fare të pakta dhe të dëmshme në sistemin e kondicionimit. Ndërkohë që bëhet fjalë për një sipërfaqe prej 16.000 metra katror, ku është jo vetëm salla, skena, prapaskena, sallat e provave, arkiva, biblioteka, të gjitha mjediset e katër trupave artistike, plot 260 artistë dhe administratë që veprojnë aty. Dhe kemi për të parën herë një rikonstruksion të plot me parametrat të teknologjisë moderne. Dhe mbase prap nuk e kuptojmë dhe prap na duken shumë sepse lozet shumë kollaj me shifrat. Por po ta relativizojmë dhe të bëjmë sa krahasime, pastaj më thoni nëse është shumë apo pak. Dhe është buxhet shumë i parë me racionalitet. Mjediset skandaloze në të cilat në këto dekada kanë performuar artistët ata që pastaj na nderojnë dhe që ne i duar trokasim kur vim aty, ftohtë apo ngrohtë, dhe nuk e imagjinoni dot, unë nuk e di kur keni qenë për herë të fundit në një herë ndoshta në prapaskenat e teatrit operas dhe baletit ku të vjen turp ti shofësh artistët se si dridhen.